si që pa dhe dha dhe ministri, janë tre persone që janë dërguar drejt Tiranës, janë një gjendje më të rëndë, ndërsa tre të tjerë nuk është e nevojshme, janë trajtuar në spitalin e Lushnjës. Është rekorduar në rekord, kryesisht është te djegjet, edhe pacienti që është më rëndë ka një përshëndetje shumë të lartë djegjesh, kështu që po shkojnë midis traumës dhe kirurgjis plastike të QSUT-s, e cila është vënë dispozicion janë njoftuar për pacientat që janë me djegje, se nuk veç shpërthimit janë dy lloj dëmtimesh. Do vërtetohet a ka dëmtime fraktura, por kryesisht pacienti i fundit që dhe më rëndë është me një përshëndetje të lartë djegje dhe mbi të gjitha drejt sytyrës që komprometon rrugët e frymarrjes. Gjithë cila bëri më njëherë që pacienti të intubohej, ventiloj, i asistuar nga dy anestezistët e Fierit dhe të Lushnjës 3, sepse ishin të njësa pacient tjerë që mendoj do intuboheshin apo jo. Për tani këto janë lajmet që kemi, në vendngjarje është mbyllur çdo gjë, s'ka më njëri të dëmtuar. Qoftë do të kemi një sinjalizim, ne jemi në dispozicion që të përgjigjemi qytetarëve. Faleminderit.